kem si një problem shumë të madh, pasi që na për gjatë shumë viteve kemi pas shumë përfitime nga diaspora, kështu që nuk mendojmë që është ide e mirë mi nalë këto përfitime, për atë arsye dhe shumë njerëz nuk kanë as nevojë me punu, sepse i kanë gjithë dikon jashtë që juniman. Na këto mitingjet në për kampet e Francës edhe të Hungarisë, ne nuk i shohem si diçka problematika, ato ma shumë janë si mitingje rekreative dhe janë më shumë si nevoje njerëzve për të pas grupime dhe të socializohen me njëri tjetërin. Faleminderit. Faleminderit.